Në koleksionin e ti, nuk ishte si të mungonin dhe fanelat e kombëtarës shqiptare, apo përfaqësueses kosovare, me cilat ai ka një lidhje të ngushtë shpirtërore. Kombëtare shqiptare, që kom pas dhurat nga personalisht nga familjari Mergi Mavrës, atë kom fanelën e Samir Ujkanit, që ka lujt për Shqiprin, edhe ka ardhë ka lujt për Kosovën, edhe është kapiteni në legendar, ose kapiteni parë zyrtar i Kosovës, që ka lujt edhe ata kom dhurat nga vetë Ujkani. Ajo është bluza Kosovën me këtë firmat e lejtarve, kur vitin e kalum Kosova e ka mbujt Qiprën 5-1, edhe në basë lojës këm pas fatë me taku gjithë lejtarët të Kosovës edhe me pas në nëshkimin e tyne. Si keni marrëdhëniet me futbolistët? Është e vështirë që t'ju japin fanelat? Është e vështirë që t'i merrni autografet? Futbolistët shqiptarë janë shumë friendly, shumë të dashur, kurse futbolistët ndërkombëtar për arsye fame, diçka tjetër është pak më zor me kontaktu me ta. Për shembull, kum pas rast me taku me Tonalin, e kum pas një përshtypje që është shumë djalosh, është shumë njëri mirë, e kum pas disa fani latina, edhe ai është një lojtar të mi preferum, ka qenë Milano, po vetëm një fanel edhe me nëzit që e bona një foto, asë nuk bisedoj, asë kur gjo heq, edhe pse nuk ishë bëjke. Që pati shumë kohë, po nuk dashi për me bo shirë me fansa, kurse lojtarë shqiptarë janë shumë afrendi. Në më kam pinë jashtëzakonisht mirë, edhe lojtarët nuk janë më në mdhaj edhe se cili për tyre bashkë bisedoj me fansa të tjë. Me gjitha të, më tregove pak qaste më parë edhe një fanel shumë bukur të Tarës, që është emblem edhe... Kjo është kjo fanela e Eglit Tarës, unë me thonë lojtari parë shqiptarë me ZO International që ka lujt, i ka bo shqiptarë me dashtë ligën Itali, Serie A. Kjo ka lujt për shumë ekipë për ndryshme italiane, po në gjërë të tu ka qenë edhe Lazio, ku kjo fanel është vesh në lojë, edhe e ka një detaj shumë interesant, gjithmoni ka qky mong të tare, nuk e di arsyim për shfar arsye. Të dyja? Dyja të janë, e ka një detaj kjo fanel, edhe është mesh, është përputhë me një foto që ka lujt po atë lojë. Mura re që një nga lojtarët që ti ke më shumë fanela të kombëtares kosovare është Milot Rashica. Keni simpati të veçantë për lojtarin? Simpati veçantë për Milot Rashicën është vetë fakti që ka lujtë edhe për kombëtare në Shqipërisë, edhe për kombëtare në Kosovës, ajo nuk bëhet me dyshu, edhe është një lojtar që ka dalë për ligës Kosovës, po është kjo fanela që kur ka lujtë në Werder Bremen, në Bundesliga, edhe me firmën, me firmën e tina, edhe kam edhe këtë fanelën kur ka lojtë në ekipin anglez, ku nuk e kalojnë një ko shumë gjatë atë, edhe kam edhe një fanelë tjetër që të këmëtarës të Kosovës, që e kom pas rase me taku vitin e kaluar, edhe kom marrë në nëshimin nga e.